Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mos i njëroni, nëse ju shfaqen këto tre shenja në këmbë, shkoni me një erë të këmjeku. Zakonisht nuk i shkaktojmë, shumë vëmëndje këmbëve apo shputave tona pas të imbajmë ato të fshehura në këpucë tona dhe rale gjemë kohon për të egzaminuar lëkurën nëse ka dë një ndryshim shqetësues që kërkon vlerësim mjekësor. Por për shkak se trupi yn gjenë mënyrat të ndryshme për të na parelemëruar për keq funksionimet ka shenja specifike në këmbë, veçanërish në pjesën e post me të kyqit të këmbës të cilat janë tipike për problemet e zemrës. Shihni treti paret më karakteristike dhe siguroni që të mos të ignoroni nëse ju bie në sy. Rënja e qimeve, qëfar të regon, qarkullimi do bët i gjakut, rënja e qimeve pran kyqit të këmbës ose gishtërinve, është të reguës si të rjedjes të zvogëluar të gjakut në ekstremitete për shkak të sëmundjeve arteriale periferike. Përveç rënjës së qimeve mund të vëreni, edhe një ma të lehtë në gishta ose një shkëllqim të pas zakont në lëkur. Simptomat e sëmundjeve arteriale periferike janë zakonisht të lehta dhe në fazat e hershme dhe mjeku mundet që të diagnostikoja të me ndimën e një egzaminimi klinik ose me reze X, Vija të vogla të kuqe poshtë thojnve. Qfar të regojnë infekcion në zemër? Vija të hola të kuqe të regojnë këputje të enëve të gjakut të vogla në ekstremitete. Ato shkaktohen nga mpikse e vogla që dëmtojnë kapilarët poshtë thonjëve. Sa kaqë persona që i kanë mbajnë një stimulues kardiak në zemërën e tyre ose kanë një rezik më të madhë për endokardit. Nëse nuk trajtohen, endokarditi mund të qoj në dështim të, të zemrës. Thyërja e thojnëve, qfar të regon? Së mundjet e zemrës, simptomat mund të shfaqen, si në thojnë të këmbë dhe ashtu edhe në thojnë të duarve. Përveç së mundjeve të zemrës është rezultat i rritjes të rezistencës vaskulare dhe rjedhimisht rritjes të qarkullimit të gjakut, në enët e gjakut poshtë thonjëve. Kështu i ndet e poshtë me fryhen dhe u japi thonjëve një formë më të rumbullakët dhe një gjerësi më të madhe. Gjithashtu, keni në këtë shenja kur hiqni një qërapet, bëni kujdes, nëse ka ndodhër një apo dyherë, ka mundësi që buza e këpucëve të keqën shumë e ngushtë dhe shtrëngon këmbën. Me gjitha tërë nëse vazhdojnë që t'ju ndodhë, është një shenjë se trupi juaj po ju thotë diçka. Presion lartë i gjakut, nësë të ndjeni se këmbët tuaja janë shumë të fryra, arësue ja mundet që të jetë një të pricë e lëngjeve e cila është grumbulluar në pjesët e poshtme të këmbëve. Zakonisht nuk është shumë e edhimshme, por mundet që të jetë shumë e pakënshme. Presioni i lartë i gjakut shkaktohet nga mbajtja e lëngjeve në trup dhe për këtë arsye qarkullimi i gjakut është më i vështirë. Kështu që ujë më së shpeshti grumbullohet në këmbë dhe në trungë. Venat me varice Kur venat gjithashtu në këmbë do pësohen, ato munden që të kthejnë gjakun në zemrën e tyre mjaft shpejtë gjaku më pas do të grumbullohet në venat e këmbëve, duke bërë që ato të fryhen me dhimbje. Kontribon në shfaqen e venave me varice, nëse keni regullisht stria të herë trupi juaj mundet të përpi ju tregoj se keni një problem me venat tuaja. Dehidratim, nëse trupi juaj nuk meruj mjaftueshëm, atëherë mundet që të shfaqen, Probleme me enë të gjakut, prandaj trupi juaj imba në rezervat e ujtë që janë në minimum dhe zakonisht i grumbullon ato rrethkyqeve dhe muskujve. Shenjat rrethkyqeve tuaja mundet të tregojnë se jeni të dehidratuar. Efektet ansore të barnave, disa ila që mundet të shkaktojnë nëjtje të këmbëve disa lojet të tjerna të barnave anti-inflamatore dhe medikamente për presionin e gjakut munden gjithashtu që të qojnë në një ndjenjë të pakëndshme të ëndjes të këmbëve. Disa lojet të pilulave të kontraceptiveve munden të ndryshojnë sastin e hormoneve në trupin e një gruaje. E po tani, qëfar duhet të bëni nëse kjo vazhdon të ndodh me ju? E po është mirë të shkonit e mjeku, por gjithashtu do të ishte mirë që. Ju të reduktoni sasin e kripës në dietën tuaj. Ju duhet të mbani një pesht të shëndechme trupore. Nëse keni këtë ndjesti në këm gjatë natës atë ndoshta është diçka serioze. Nëse i keni përjetuar këtë shkoni me një herë tek mjeku. Qfar mund të ndodhë? Një në djetë të rritër vuajnë nga kjo gjëndje dhe mbi një milion fëmi të moshës shkollore vuajnë nga sindroma e këmbëve të qeta. Cilat janë simptomat të këti fenomeni, dëshira për të tundur këmbët, dhimbja në këmbë dhe kruajtje, ndjenja e pa në këmbë, kjo nuk është një së mundje shumë e rëndë, por mundet që të zëvogëloj cilësin e jetës tuaj dhe aftësin tuaj për të kryer një aktivitet tuaj në të përdiqëm. Shkacet Ka sindroma parsore dhe dytësore të këmbëve të shqetësuara. Në sindromën kryesore të këmbëve të shqetësuara që regullimi është i trashëguar dhe arsyeja që ndronë në pjesën e trurit e cila është përgjegjës të për monitorim. Format dytësore e kësaj së mundje munde që të shkaktohet nga faktor të tilë si për shëmbull anemia, shtatzania, nervat periferik të dëmtuar, funksioni dëmtuar i veshkave dhe së mundje degenerative të shtyllës kurizore. Gjithashtu, këtë shregullim do njëherë është edhe pjesë e përdorimit të medikamenteve të caktuara si antidepresantët, antipsikotikë dhe konsumi i te për t'i kafes, alkoli dhe nikotinës. Diagnoza zakonisht vendostet në varsi të pamjes klinike nga gjetit laboratorike të gjaku të përgjithshëm për caktimi mostrave të gjëndjes hormonale dhe veshkave, të cilat janë të nevojshme, edhe në varsi të diagnozës për shkruhen minerale, vitamina, ushimet të caktuara, analgjezik dhe tableta që të suese. Një në djetë të rritur vuajnë nga kjo gjëndi dhe mbi një milion fëmi të moshës shkollore vuajnë nga sindroma e këmbëve të lodhura. Si mund të lehtësoni simptomat? Simptomat mund të lehtësoni në sëngrijeni dhe zgjoheni po thuese në të njëjtën ko. Ekspertët me gjithatër rekomandojnë që të shtrien pak paras dhe të shkoni në shtratë, kështu që të ullni, në këmbët në dysheme, të shtrirar dhe më pas të përkullu një nga dalë bustin tuaj për të arritur në të. Vendoste për disa minuta, gjithashtu një dushin grot për para gjumit është një zgjidhje shkëllqyër për të lehtësuar simptomat. ditës është mirë të bë një ushtrime të thjeshta dhe shëtitje në hajër të pastër. Ju gjithashtu mund të bë një yoga, frymarit të thellë dhe relaksim, shmang një me kafein dhe qaj të zi. Personat me sindromën e këmbëve që vuajnë nga mungesa e kurit në gjak dhe këtu për shumbo do t'ju tregojmë recetën e një qaj i cili do t'ju ndihmoj. Për bërësit janë një luk të rëndafil të grimcuar, një luk lule kamomili, gjus më më litër ujtë të vluar, një sasje vogë lëngri limoni, një luk qaj mjaltë, përgatitja, hidheni ka më dhe të rëndafilin, në ujë të vluar, mbulojni dhe lëreni të qetë për disa minuta, më pas kullojni shtoni lëngu në limonit dhe mjaltin. Qaj mund të konsumohet disa herë gjatë ditës, mandje dhe pak parës të të shkoni në shtrat për të fjetur. Nëse do një të dëgjoni një video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato, falemin deri që e patë videon në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!